20 shkurti vitit 1991, Tita që shënon rrëzimin e shtatorës e Enver Hoxhës nga sheshi Skënderbeg, kujtua në Shkodër gjatë takimit që zhvilloi autoriteti për informim mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit me kryetaren e bashkisë Voltana Ademi. Ky takim shënoi edhe nisjen e projektit Edhe muret kanë vesh, që krahas dosjeve të ish-sigurimit të evidentohen të kishte përndjekurit politik vuajtjet që ata kanë përjetuar. Kjo do të ndërthuret me mënyrë artistike, ndaj janë bashkuar këtij projekti edhe një grup aktorësh. Me datën 9 maj, ju e dëgjua, do të ketë një instalacion të madh, modern, ku do të shprehen thënjet më pikante, më të bukura që dalin nga shpirti, pra, përmes dëshmive, për t'i thënë botës që pikërisht atë ditë që fashizmi triumfoi, Shqipërisë i ndodhi diçka tjetër, ju u instalua një sistem totalitar, por tashmë Shqipëria diti, po di ta tejkaloj, po di të ngrihet në një nivel tjetër të humanizmit dhe demokracisë. Unë si artiste do të shkoj në përgjithë Shqipërinë, thonjet e këtyre trafimeve apo tregimeve do të reflektohen në gjithë Shqipërinë. Pra qëllimi është thjesht ballafaqimi me një të kalume shumë të hidhur, po jo të haruar, të kombit shqiptar. Simon Miraka, antar i autoritetit të hapjes së dosjeve për projektin Edhe muret kanë vesh, shprehet: ne shqiptarët e dim mirë se çfarë do me thanë dhe çfarë kuptimi ka kjo shprehje muret kanë vesh. Sidomos unë jam një nga ata që gjithmonë jam rrit me këtë fjalën kujdes, mos fol, mos bërtit, ose në qofë se jetë unë i gju një muzik apo një diçka që bitë nesh me kohën, gjithmonë nanat tona kujdes se muri ka vesh. Ndërsa kryetarja e bashkisë Voltana Ademi tha se me këtë projekt do të arrim që ato vuajtje që janë përjetuar në Shkodër të tregohen në të gjithë Shqipërinë. Ne përkujtojmë në ngjarje të rëndësishme që ka ndodhur në Shkodër lëvizje kundër një sistemi diktatorial që fatkeqësisht i një vetëm Shkodra. Atëherë unë kam detyrën që edhe përmes këtij projekti ta çojmë zërin dhe ta përhapim atë edhe në vende të tjera dhe jashtë Shqipërisë. Janë ngjarje që në fakt edhe këto mure, pse jo, edhe muret e zyrës sekretarit të bashkisë kanë pasur vesh. Gjatë këtij takimi, autoriteti për informim mbi dokumentet e sigurimit të shtetit premtoi ndihmë edhe për Muzeun Antikomunist në Shkodër me dokumente dhe materiale që dëshmojnë persekucionin gjatë diktaturës komuniste.